e forcimin e socializmit dhe luftën kundër imperializmit, social imperializmit dhe gjithë reakcionit kundër revizionizmit modern krushovian dhe të gjitha ngjyrave. Kjo ishte arsyeja e madhe që na lidhte ne me Kinën dhe jo thjesht dhënia e kredive nga ana e saj vendit tonë. Në një shkrim botuar kohët e fundit në shtypin kines të Huakofenit dhe të Deng Xiaopingit, pretendohet se Mao Zeduni ka thënë: ju lutem, e jani dhe më kritikoni ditën edhe natën. Pas kësaj unë do të ulem dhe do të mendoj me gjaftotësi pa fjetur 2 ose 3 ditë, pasi të reflektoj dhe të kem bërë pastrimin e ndërgjegjes, do të bëj sinqerisht autokritikën time. Bukur fort kjo në teori, por në praktikë e kundërta. Ne nuk e kemi kritikuar. Veçse Mao Zedunit dhe udhëheqjes kineze u kemi shfaqur një varg mendimesh. Por fakti është se ata vërejtjet tona shoqërore i kanë marrë si kundërshtime antagoniste dhe vetë Mao Zeduni është shprehur se nuk do të përgjigjej atyre, për arsye se nuk dëshiron të bëj polemik me ne. Me gjithë këtë, partia e punës e Shqipërisë, ku shikonte se Kina po rrëshqiste gjithë një më thellë në batakun revizionist, vazhdonte t'i bënte udhëheqjes kineze vërejtjet e duhura shoqërore dhe të kërkonte diskutime e konsultime me të. Këto diskutime e konsultime u refuzuan vazhdimisht nga ana e saj. Për ne është mëse e qartë se udhëheqësit kinez vepronin kështu se ndodheshin në pozita të dobta dhe nuk mund ta përballonin dot logjikën e fortë marksiste leniniste të Partisë së Punës të Shqipërisë. Shoku Enver, duke folur për vizitën e Huakofenit në Jugosllavi, demaskoi qëllimet intrigante të udhëheqjes kineze ndaj Shqipërisë socialiste dhe vendeve të tjera të Ballkanit. Huakofeni, përveç të tjerave, luajti edhe rolin e provokatorit ndaj kombit shqiptar. Ai na gjeti gjoja të zgjidhur shumë bukur dhe në rrugën marksiste-leniniste çështjen e pakicave kombëtare shqiptare në Jugosllavi, të kurdisur nga Junckeri Bismarck, nga Beaconsfieldët dhe Lord Grey, traktatet e fsheta të cilëve i demaskoi Lenini. Pastaj shoku Enver foli mbi qëndrimin e Partisë son ndaj shteteve të tjera të botës, mbi zhvillimin e marrëdhënieve të fuqisisë mirë dhe mbi përkrajjen e luftrave të drejta të popujve për shtërim kombëtar dhe shoqëror. Duke folur mbi situatën e brendshme, ai theksoi se përparimi i ekonomisë dhe i kulturës son ka rritur mirëqenien e punojësve dhe ka forcuar mbrojtjen e atdheut. Ai foli për sukseset arritura gjatë viteve të legjislaturës fundit dhe për detyrat e mëdha që dalin në të ardhmen para popullit tonë. Pjesëmarrja në zgjedhje dhe votimi një zëri për kandidatë e Frontit Demokratik do të jenë një shprehje tjetër e aprovimit të zjarrt të vizë përgjithshme të partisë nga masat punonjëse, e madhështisë unitetit të popullit rreth partisë, e besimit patundur për ta quar gjithë një përpara revolucionin fitimtar. Ato do të kontribuojnë në përforcimin e mëtejshëm të pozitave ndërkombëtare dhe të prestigjit të Shqipërisë socialiste në botë. Shokë dhe shoqe, ju falenderoj nga zemra që patët mirësinë
të aprovoni kandidaturën time për deputet në Kuvendin Popullor të zonës suaj elektorale. Ju jam shumë mirënjohës për vlerësimin dhe për nderin e madh që më bëni mua. Antarit të partisë sonë të dashur, birit dhe vllajt tuaj, që bashkë me ju punoj si një luftar i çështjes madhe të ndërtimit të shoqërisë socialiste dhe i mbrojtjes së ateut tonë të shtrenjtë. Besimi i madh që shprehet ju ndaj Partisë Punës Shqipërisë me rastin e aprovimit të kandidaturës sime më ka prekur shumë. Ju siguroj se do të luftoj si gjithnjë për të shërbyer pa u lodhur atë dheut Partisë dhe Popullit, së bashku me ju do të vë të gjitha forcat e mia për të përmbushur me nder detyrën e lartë me përgjegjësi të deputetit të Kuvendit Popullor, se do të përpiqem të përfaqësoj denjësisht në organin më të lartë të pushtetit shtetëror dhe të meritoj besimin tuaj të madh. Dhe ju falenderuar dhe njëherë për konsideratën tuaj ndaj personit tem, me lejoni të thres nga zemra rroft populli shqiptar. Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë, rroft Partia e Punës e Shqipërisë dhe Komiteti i saj qendror, lavdi marksizëm-leninizmi. Në takime morën fjalën zgjedhës të moshave dhe profesioneve të ndryshme. Ata shprehin gëzimin e madh që votet e tyre do t'i japin për udhëheqësin e dashur të partisë dhe të popullit ton, shokun Enver Hoxha, dhe premtuan se do të ecin gjithmonë, siç i mëson partia, me idealet e saj të mëdha, me parimet e saj, në rrugën e drejtë të saj. Ky është premtimi i gjithë popullit shqiptar. Duke votuar për kandidatët e Frontit Demokratik, ne votojmë për lumturinë dhe begatinë e adeut ton socialist, për ta bërë Shqipërinë një kalat pathyeshme të revolucionit dhe socializmit.